Presidenti i Republikës përpara dhe gjatë fushatës zgjedhore ka kryer veprime që bien kundërshtim me kushtetutën e vendit. Me këtë bindje, Partia Socialiste ka nisur zyrtarisht procedurat për shkarkimin e Presidentit të Republikës Ilir Meta. Kreu grupit parlamentar socialist Auland Balla gjykon se nuk ka asnjë dyshim që sjellja e kreut të shtetit para dhe gjatë fushatës elektorale është shkelje e kushtetutës. Ndaj ky është motiv më si arsyeshëm për nisjen e procedurave të shkarkimit. Kuvendi i Shqipërisë po bën gjën e duhur në kushtet e një presidenti republike që nuk po ushtron mandatin e presidentit republikës. Presidenti republikës duhet përfaqësoj unitetin kombëtarin dhe besoj që bijem gjithë dakord që presidenti republikës nuk e ka ushtruar këtë mandat sipas parashikimeve kushtetuese. Numri 2 i Partisë Socialiste bën të qartë se kuvendi ka legitimitetin të vijojë procedurat për shkarkimin e presidentit. Balla tha se edhe për këtë rast, opinioni që Komisioni i Venecias dha gjatë procedurës së parë të shkarkimit të Metës është i mjaftueshëm. Në rastin e kërkesës së parë, vendimtar në atë vendim ka qenë opinioni i Komisionit Venecias, për të cilin grupi parlamentar i Partisë Socialiste ruan gjithmonë një vlerësim maksimal. Megjithatë, besoj që opinioni i kaluar i Venecias ka vlerë për të pasur konsiderat edhe në këtë aspekt. Në kërkesën e nënshkruar nga 50 deputetë socialistë, thuhet se presidenti Meta ka humbur rolin e përfaqësuesit të unitetit kombëtar, pasi me mesazhet e tij drejtuar publikut para dhe gjatë fushatës zgjedhore ka treguar linjë të qartë politike kundër majorancës dhe popullit që e mbështet. Kërkesa e deputetëve socialistë tekson se agresiviteti dhe përmbajtja e deklaratave të presidentit ndaj ambasadorëve, përfaqësuesve të lartë të shteteve të rajonit, drejtuesve të policisë, anëtarëve të sistemit të drejtësisë kanë shkelur rënd funksionimin e kreut të shtetit, duke cënuar procesin zgjedhor, kanë cënuar marrëdhëniet me partnerët strategjik dhe ato të fqinjësisë së mirë. Presidenti sipas majorancës ka cënuar rënd barazinë e konkurrimit politik. Në kërkesën prej 41 faqesh janë përfshirë deklaratat të shumta të presidentit Meta në media, ku renditen dhe ato që ka bërë në televizionin News 24 gjatë emisionit Frontline, por edhe qëndrimet publike të faktorit ndërkombëtar gjatë procesit zgjedhor. Procedura parlamentare pritet të zgjas deri më 8 korrik, që është edhe dita e fundit e sesionit parlamentar. Më pas vendimi i kuvendit do të kaloj për shqyrtim në gjykatën kushtetuese, si hallka fundore e shqyrtimit të kërkesës së majorancës.